Mirëdita të gjithëve, mirëdita kudo që ndodheni, kudo që keni shkuar për të pushuar, pavarësisht se nuk keni diell sot, por është një ditë e shtunë dhe të tjerët relaksohen. Është data 13, kështu që neve nuk kemi nesër, kështu që unë me fonin do të urojmë për sot ditën e ditës verës. Po, ju paraprim, Po, po, po. Mirë fonim, mirë kthyer në ju flet trupi. Kështu që ne një prezantim të asaj që tham të shtunën që kaloi. Folëm për hapësirat. Po, hapësirat personale, hapësirat në të cilat ne hym, largësitë e tyre folëm për këto dhe sa të sa keq ndiheshim kur na shkeleshin këto hapësira të cilat ne na mbajnë gjithë ditën, na mbajnë gjithë ditën të karikuar. Hadi ka hapur çadrën. Ai duar sikur tubë. Ai që punon të shkretit. Jo, nuk e shiu ai që mendoni, po shiu i mendimeve të fonit. Atë keqen, të keqen. Ka mendime fyçi. Ne sot do të ndryshojmë krejt atë rrjedh, do të flasim për një për gjymtyrë tjetër të trupit të njeriu që ne ndalim pak, po. Duhet të prezantuar gjithë historia e ditës sotme, pra çtu po, sot. Po, po, po. Ne do të flasim për një gjymtyrë të rëndësishme të trupit, po, po për kë gjymtyrë do të flasim sot? Ah, gjymtyra kryesore që do të flasim sot janë këmbët. Këmbët. Po, sepse ne kemi respekt për të gjitha gjymtyrët e trupit, qofshin këmbë, qofshin duar. Duhet të themi gjithë dëgjuesve atë që thanë me fonin para se të fillojmë transmetimin, emisionet dëgohet në shumë vende të botës, nga Australia, bile kemi mesazhe po, dhe nga po, Amerika. Po, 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 nga... I ftojmë gjithë atyre miqve tanë që ndodhen kudo në gjithë botën, edhe në Mars, edhe në të dëgjojnë dhe të mësojnë. Dëgjojnë dhe mësojnë. Janë mësime falas. Mirë fon, të kalim direkt në temë tani, sepse po presim. Po, do flasim për këmbët sot. Këmbët pasitë për këmbët. Unë do të bëj një pyetje që vjen kështu si naive, por unë po e bëj si pyetje. Po. Tani fon, pse na shërbejnë këmbët? Një nga arsyet kryesore për të folur për këmbët, arsyeja kryesore se ne qëndrojmë në këmbë, janë këmbët. Këmbët. Po mos kishim këmbë, qëndrojmë ndatë në këmbë. Bazamenti. Dhe e para shërbejnë për të ecur, për të shkuar atje ku duam, por e dyta që ka një efekt tjetër, është të largohemi sa më parë. Të ikim sa më larg. Ati afusim vrapë. Pra, janë dy nga kushtet kryesore, pse na shërbejnë këmbët? Për të lëvizur, për të kryer nevojat tona, patjetër, por edhe për të vrapuar kur kemi frikë ose ndodhemi në rrezik. Këto janë, po? Siç është shpreha e famshme nga sy të këmbët. Po, ky të prish emisionin, të ky të prish emisionin. Po, është, është. Ne këtu duhet të thosha që ne mund të shkodojmë dhe quhën e këmbëve, ashtu siç kemi folur për pjesë të tjera, për fytyrën, për duart, për trupin, por është një nga po no, këmbët nuk kanë gojë, por faktikisht ata komunikojnë me këmbë. Kjo mund të quhet gjuhë me mece, gjuhë e pabërtitur, sepse e gjithë gjuha e komunikimit është gjuha e nëntë vedijes, që kemi folur, e nëntë ndërgjegjes, thuesi duash, ajo që ne nuk e themi në fjalë, por e themi me veprime. Qëndron brenda logjikës së fondit, shpjegimit tënd qëndron ajo shpreha, duhet lëvizin këmbët për të ngrënë dhëmbët. Po, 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 po. Qëndron. Mirë, unë do të them një fragment shkëputur nga një pjesë që kam lexuar para pak ditësh. Po? Nuk e dija, do të intrigoj. Jepi. Okej, okay, ta lexoj pak? Po, sa e kam shkruar. Ai qëndronte me këmbët e hapura duke ledhatuar krevatën e tij dhe duke fërkuar kravatën, do të thoshë. Kravatën dhe duke fërkuar kriporen. Aha. Ai nuk ishte vënë re se në 20 minutat e fundit këmbët e saj ishin të kryzuara dhe të kthyera nga dalja më e afërt. Ah, më ke dhënë një ikon shumë të bukur. Pra bëhet fjalë për një takim të mashkullit e femrës. Tjetër. Dhe gjatë gjithkohës, ai ledhatonte kravatën e tij, gjë që tregonte një nuk dua ta them në ajër tani, por nëse tregonte një jo edhe siklet, sigurisht, por tregonte edhe një kënaqësi të atij për t'i treguar që un jam gati ta afrojm drejtëje. Pavarësisht se ai i jepte të gjithë shenjat vajzës për 20 minuta rresht, ai po i tregonte, ajo nuk e dëshironte, sepse këmbët e saj të kryqëzuara dhe maja e kthyer nga dalja tregonte se ajo dëshironte më shumë të largoj e të ikte se sa të rinte me bandillin që i kishte zënë tavolinën dhe kishte ulur. Të ka ndodhur ty? Të ka ndodhur. Zakonisht largohem unë, që maja ime tregon largim. Pra maja nëse tregon në daljen, tregon një qëllim të caktuar për të shkuar një nuk e di, do të iki apo do të mos jetë me ty.
do të mos jetë me ty në këtë rast, në këtë rast, sepse andeja ishte dalja. Ndryshe është që do të flasim më vonë pse dhe si qysh qëndrojnë këto pozicione. Janë i dashur fon të rëndësishme këmbët në gjuhën e trupit, janë shumë të rëndësishme. Janë shumë të rëndësishme dhe ne shpeshherë arrim të shohim, të shkodojmë një person i cili ka jetuar në qytet dhe një person që vjen nga zonat kodrinore apo malore, ne mund t'i dallojmë vetëm nga këmbët e tyre, nga ecja e tyre, nga këpucët se si u hahen, si u grihen dhe nga shtrëmbrimit e gjymtyrve. A pra fon edhe një herë i dallojmë njerëzit vetëm nga e ecura? Po. Pra ti nëse janë rrugë dhe nga format, dhe nga format e gjymtyrve. Kush janë? Po zakonisht njerëzit të cilët janë rritur në zona malore, zakonisht ecin me gjunj të përthyer pak sepse janë mësuar gjithkohës. Nuk është ndonjë gjë që një njeri të ketë lindur apo të jetë rritur në zona të tilla. Dhe vazhdon ai, si thua, ai deformim i vogël i këmbëve, po ka dhe ndjem qytete që janë kanë deformuar, sepse janë arsye të ndryshme, por zakonisht ecin më rënd i peshojnë tokës kur e vën këmbën për të patur sa më shumë bazament, ndërsa një djalë qyteti është më nuk është kaq i rënd të ecur, ecën drejt ka një zhdërvjellësi më të. E ka shtruar asfalti, themi ne. E ka shtruar asfalti. Jo, është normale që trupi të marrë një formë të caktuar në rrethana të caktuar. Në terreni ku është rritur. Po. Shumë interesante, po. Po dalim rrugë, ne i dallojmë kush ka. Jo, i dalloj unë. Ti si dalloj ti? Prandaj i themi që ti mësojnë të tjerët, edhe ti bashkë me. Tani fond kur ecim gjithmonë në rrugë kudo. Patjetër, kur ecim, tregojmë ndonjë gjë nga personaliteti ynë fond? Sigurisht që ne tregojmë shumë nga personaliteti ynë. Ashtu. Tregojmë nëse jemi njerëz të nxituar, nxitojmë për të kryer punë. Zakonisht njëri që nxiton dhe do të kryej shumë punë, nxiton për herë, nxiton, është shumë ekspresiv në kuptimin e asaj. Kurse njëri që duket që është dembel, oho, e ka mengaj vllai, avash, me zgjedh këmbën, oho. Ith një këmbë, lësho një, mos i pasaj, sorry. Pra, zhdërvjellësia ose shikojmë personalitete të ndryshme. Po shikosh Putin, është kurecën ai, duket që ka qenë ushtarak, ai ecën pothuajse si ushtarak dhe lëvizje të bërë, sepse ndryshe ka ecur për shembull Obama. Ndryshe ecën Edi Rama, ndryshe ecën presidenti Zoti Meta, ndryshe zonja Monika, do të thënë, po ti shikosh, po ti shkodojmë, po këto thamë do të shkodojmë pas zgjedhjeve, nuk do merrem me këta tashti. A pas zgjedhjeve do merrem? Pas zgjedhjeve do merrem me çdo detaj, por mos të lënë qef mbetjen tek ata tifozat e tose ata që simpatizojnë. Do ta bëj edhe pse është para zgjedhjeve. Ajo që ndodhi dje në serien e FRD-s, ka një shpjegim nga presidenti Meta? A nuk, dëgjoj, nuk dua të merrem fare me atë që ndodhi sepse nuk është puna ime. Aty kishte mbaruar gjuhë trupit, aty flisin organet të tjera, fliste mendja, fliste ato që nuk pra beshin dhe me duar dhe me këmbë, gjitha xhestet. Ne po flasim për gjuhën e trupit të asaj që nuk flitet, të asaj që nuk bërtitet, që nuk ka zanore dhe bashkëngëllore. A sa bukur. Janë dhe gjëra të tjera që nuk është momenti t'i themi tani. Okej. Okay. Po të vazhdojmë tek. Tani unë në njihem si nevrik i zbutur. Po. Nëse për gjithë nevrikët është kjo pyetja. Tani lëvizja nevrike e majës këmbës, çfarë tregon? Lëvizja që tundin për shkakun kur janë këmbë këmbë, po? Njerëzit lëvizin dhe meshkujt, lëvizin dhe femrat. Uh-huh. Por zakonisht femrat për shkakun kur janë me sandale ose me shapka, tundin këmbën, ose shapkën në drejtim të, po flasim për një çift ideal, kur flasim me një djalë ose me. E drejtojnë nga ai, duke dhënë pëlqim. A shpërqim ajo? A shpërqim ajo kur e drejton? Shiko. Pastaj kur ajo kryqëzon këmbët poshtë, nyjet e këmbëve, kjo është gjë tjetër. Është gjë tjetër. Është gjë tjetër. Po e shpjegojmë më vonë, por. Edhe një pyetje tjetër sepse jemi të rrethuar me gënjeshtar fon. Po. Me gënjeshtar sot. Si ty? Po. Rrallë për mall. Po. Tani për gjithë gënjeshtarët. Po. Ose për ne që duam të njohim gënjeshtarët në rrëmjet këmbëve. Po. Tani kur themi gënjeshtra, si mbajmë këmbët? Zakonisht është kjo që të thashën. Mm-hmm. Zakonisht një shefe, mm-hmm. zakonisht trastohen, pavarësisht se mundohen me trupin e tyre, të mos japin asnjë shenjë kashi tjetrit, ata trastohen nga këmbët e tyre poshtë tavolinës. Kur janë në sikletë, nuk thonë të vërtetën, ata i mbajnë të kryqëzuara nyjet. Kjo ndodh edhe në përgjykata, ata njerëz të cilët duan të futen në një proces gjyqësor, por flasim shpejt, ata të gjithë kanë tavolina,
të hapura ose tavolina prej xhamit në mënyrë automatike duhet t'i ndryshojnë sepse i tradhtojnë këmbët e tyre. Tani kjo pjesë i dashur fon, le t'i themi gjithë atyre që po na gjen tani, i shkon vetëm atyre që janë drejtora, që kanë një zyrë, një tavolinë atje ku ndodhen. Jo ne që punojmë ndërtim, sepse ja që pas ka një sekret shumë interesant për gjithë drejtorët, për këto nënpusit që kanë tavolinë për zyra, pra lexojnë këmbët. Kështu që flasim për tavolinat e hapura, dhe ato që i kanë prej xhamit. Xhami, ja që i kanë për luks, a për ta ngrënë. Po, e tham atë, që nuk duhet të vendosin ato, sepse lexojnë të tjerët se çfarë, se kur po gënjejnë. Asa po. Pra, e kthe e tham. Po pse gënjejnë drejtorët? Ja, nuk thonë të vërtetën. Nuk thonë të vërtetën. Pra, vazhdojmë tej. Çfarë do na thuash ti? Tani do të pyes diçka që ka të bëjë me këta njerëz të fonë që ne na ndodh zakonisht. Fol voglush, fol. Fol voglush, fol. Ku bëhemi kështu në një pozicion gatitur i themi ne, ja? Po. Çfarë si lexohet kjo pjesa? A, dëgjoj. Qendrim gatitur kush merr? Mhm. Merr nxënësi para mësuesit. Po, patjetër. Këto raste. Merr ushtari para oficerit. Bravo. Mhm. Kush merr tjetër? Kjo tregon një gatishmëri për të folur, po jo dhe në një qef të madh për të folur. Qartë. Me thënë, kur i mban këmët, kur jemi drejt në këmbë, dhe i kanë këmët të bashkuara poshtë, nuk kanë hapësir midis këmbëve. Kjo është një... Patull këmbë janë njësoj. Po, po. Mm? Por unë do të thosha një gjë tjetër, Nadia, lidhur me këtë. Zakonisht ne, kur duam të shkojmë diku, drejtojmë, në fillim drejtojmë majat e këmbëve, domethënë tregojmë drejtimin nga do të shkojmë. Po. Pastaj drejtojmë trupin dhe kokën andej nga do të shkojmë. Shikoj, shikoj. Çfarë ndodh? Ne bëjmë një gabim shumë të madh. Unë, ti, tjetri, tjetri. Aha. Kur duam t'i themi një shefi, drejtori apo një dikujt, një personit i cili varet e ardhmja jonë ose problemi që kemi, jemi të varur nga ai. Jemi të varur nga ai. Ne duhet të shikojmë nga ka kthyer këmbët. Në qoftë se larg qoftë. Ai ajo është drejtuar drejt tualetit. E prori, jo, gjithmonë po flasim. Kushdo qoftë. Kushdo qoftë, tek ai njerëz që kemi nevojë. Okej, okay, kuptoj. Dhe ai ka marrë drejtimin drejt tualetit, mos e ndaloni që t'i thoni problemin tuaj. Sado i madh që ti jet, do të prisni të mbaroj punën ai atje ku është nisur dhe pasi ti jet çliruar nga ato që ai donte do të ande duarta, do të mande diçka tjetër, atëherë mund t'ia thënë problemin. Po përpara nuk këshillohet që ta ndërprisni rrugën drejt qëllimit që ai ka. Është më se duhet të përllogaritur edhe kjo pjesa me që po shkon tualet i trashë dhe i holli siç. Jo, se ka dhe koneve. E kuptoni me kë punoj unë apo jo? O shok, o miq. Ka koneve, duhet të presi pra kur të mbaroj punë ai personi për cilën ti ke nevojë. Sigurisht, ai ka nevojën më të madhe. Kuptoj, e kuptoj. Ai para vetes si nuk të llogarit ty dhe problemin tënd. Pra duhet ti kuptojmë këto nevoja biologjike të njerëzve. Kjo është një gjë që doja të thosha në lidhje me drejtimin e këmbëve. Është qartë. Por duhet të kemi parasysh që jo gjithmonë, sepse ka njerëz secili marrin një qendrim, gjithmonë e mbajnë atë këmbën atë drejtim, duhet të dim ta shkodojmë në çre thana e themi dhe kur e themi. Sepse në qendrimin tënd për shkakun ti mund të bësh një qendrim që gjithmonë këmbën e djathtë e nxjerr më përpara po, ose më të majtë. Po, ndo. Por kur ne afrohemi për të folur me dikë, me një njerëz i cili duam të ndajmë mendime apo sugjerime me të, ne dal nga dal, duke për të qenë më afërti, e fusim pak këmën në atë që folëm radhën e kaluar, në te hapësira. Pra, e kupton? Dhe kjo është ajo pse bëm atë emisionin për para hapësirat, për të ardhur te kjo pikë, që ne i futemi në hapësirë dhe ai na lejon të jemi afërti. Për ndryshe, ai largohet dhe ne nuk arrim qëllimin ton, për të cilin kemi vajtur apo atë. Po si tip që kam unë thon kur jam përball diku përball teje. Ja la kadri shkreur. Po dhe i mbaj këmbët hapur. Çdo të. Qendrimi jot në Shqipëri njihet si qendrimi Ad Pojanës. Po patjetër. Kështu titullohet. Majne, majne. Ti në çast që do të flasësh ose themi ne stand up që do të flasësh para kamerës. Qartë. Hap këmbët. Po. Po thuajse sa gjerësi e shpatullave të tua. Qartë. Zë vend mirë. Sepse ajo t'jep siguri, po në fakt është një pas siguri, është nuk je shumë i qetë. I sigur për dhe që do bësh. Kjo ndodh me të gjithë njerëzit të cilët, shumica, bëjnë fotografi. Bëjnë fotografi. Po, hapin këmbët. Ne kemi patru modë, në fakt. Dikur, dikur. Bardesi, fotografi, bardesi, dhe të këndër bejo. Në shdo lulisht, në shdo gjithet. Ne qëfarë bënim? Pa varsi se mblideshim 3-4 djem apo 5-4 si se ishim. Edhe pozonim? Pozonim, hapnim këmbët, vinim duar të rrypi pantallonave, si cowboysat, dhe dilim me fotografi. Edhe pse fund? Do të themi dhe për gratë pasaj. Po këtu, sepse ne tregonim që ishim
më të fuqishëm dhe më të mëdhenj nga çishim. Wow. Ne e kishim bezdi dhe e kemi bezdi, dalim fotografi dhe të rim drejt me duart drejt dhe me këmbë drejt. Si kalu? Nuk rim dot. Nuk rim dot. Nuk rim dot. Ne atë tregojmë më shumë. Pra, kur duam ne të trëmbim dikë ose për të futur frikën dikujt, çfarë bën? I afrohemi, hapim krahat, dhe këmbët. Për të bërë më të mëdhenj, këtë e bëjnë zogjt. Zakonisht, edhe edhe para çiftimit, por edhe kur duan të trëmin kundërshtarin e tyre. Pra, jemi në rregull deri këtu. Po, deri këtu jemi. Janë në rregull. Tashi, ndërsa femrat, hamra, ha, këto pyetje. Jo, më bëri një eksperiment para se të fillonim misionin. Po. Ishim të dy ulur në karrige tona. Po. Edhe më bëri përshtypje, më tha, hidh këmbën në njërin këmbë që ti hedh më kollaj këmbë për mbi këmbë. Ah, atë. Un hodha variantin nga e majta në djathtë. Kuptoj, kuptoj. Shpjegimi yt? Ah, shpjegimi është këtu. Kur i themi njeriu të ri këmbi këmbë ose të ri vet. Qartë. Ë? Ai zakonisht 70% e llogaritur mirë, 70% e njerëzve hedhin këmbën e djath mbi të majtën dhe jo të majtën mbi të djath. Ti e rasti veçantë hyn tek ta 30. Si gjithmonë ashtu. Ose ka një shpjegim këtu apo ka? Nuk ka shpjegim. Nuk ka shpjegim. Nuk ka shpjegim, por kjo bëhet në mënyrë të pavetëdijshme dhe ndodhem në situatën që ndihesh më rehat. Por zakonisht njerëzit të cilit hedhin këmbë mbi këmbë në një seminar apo në një mbledhje apo në një konferencë nuk tregojnë dashamirësi për atë dhe nuk janë fort të hapur me atë. Nëse kanë mbyllur dhe duart sipër, ajo është një gjë fare e kuptueshme, e lehtë për të kuptuar që nuk ta kanë ngen dhe nuk ta kanë qefin të dëgjojnë. Shpejt sepse nuk kemi dhe shumë kohë për mendje. Po flasim për një situatë tjetër le të tani. Ma thuaj. Fol voglush. Për vajzat dhe për gratë. Fol voglush. Jemi në rrugë dhe jemi në këmbë. Po i kryqëzojmë këmbën në stil gërshër. Ka një nuk kuptim fol? Ah, tek vajzat të cilat bëjnë këtë, ato thonë që ndjen rehat ose ndjen keq, kështu, ndjen mirë, por zakonisht ku mbyllin vetë krahat sipër, zakonisht dhe kapin para krahat këto krahat e tyre, kjo tregon që po gënjen. Dhe thonë e bëjnë atë ftohtit. Kur kanë ftohtë, ne fusim pëllëmët në sqetulla. Por këtu në këtë rast ne po kuptojmë që ajo është në, por ngërshetimi i këmbëve mund të jetë edhe një arsye që ajo nuk të pranon si të jetë edhe mund të ketë nevojë për të shkuar në tualet. Ah. Ka siklet shumë. Po më siklet më është kur shikosh në emisione direkte, në prezantuese që kërshetojnë këmbët, të vjen të plasësh nga e qeshura nga kjo gjë. Edhe një pyetje kam. Shpejt, kam dëgjuar për një pozicion katrën amerikane. Ah, katrën amerikane. Pse i thon katrën amerikane? Katrën amerikane është ky qendrimi i hedhur këmbës lart, këtë nuk e di, s'mund të më shikojnë dot njerëzit, kur pothuajse nyja e këmbës së djathtë është mbi gjurin e këmbës së majtë. Po, është një hapësirë madhe dhe zakonisht këtë kjo është katra. Ky është e qëndrimi që gjermanët e urrenin më shumë. Po, në qofë se hynin Heichtung, Heichtung. Ja, natyrisht. Kur vinin gjermanët për kontrol në për kafene, për klube ku ishin këtë dhe gjenin njerëz të cilët kishin këtë qëndrim, madje nuk i pyesin dhe i pushkatonin duke qenë se thoshin ti ke dëshirë ose je i lidhur me amerikanët vetëm për këtë qëndrim. Deri këtu kanë arritur gjërat, por megjithatë është një qëndrim jo fort i bukur, jo fort i këndshëm sepse tregon dhe pjesën maskullore, maskullorite e bën më të dukshme atë për arsye të tjera. Jemi në fund të misionit për sot, një këngë për ty vjen pas pak, Klodiana dhe Ksenia janë këtu, kështu që ne do të ndajemi bashkë me fonin. Ju flet trupi, dëgjojmë shumë në tjetër fon, ke për thënë diçka tjetër për ta mbyllur? Po, ta kaloni gëzuar ditën e verës.